Përshëndetje, zoti Safet. Përshëndetje. Nuk e dini se sot keni qenë edhe ju në protest, apo vetëm qytetarët? Jo, sot kanë qenë qytetarët organizuar vetë, fakt nga krejt nevojët që kanë për të kaluar kufirin, në fakt brenda rregullave për protest, si pas nesh, sepse ne e quajmë të rregullt të bërje dy vaksinave, dhe vaksina e tretë bën pas 6 muajsh të vaksinës dytë. Kështu që mendimet e Kosovës, e qeverisë së Kosovës që duhet të kenë 3 vaksina të bëra, natyrisht kanë irrituar të gjithë qytetarët kufsian, por jo vetëm sepse gjithë qarku Kupsit ka një komunikim që për shkak biznesit apo për edhe të punësimit që ka të shumë të qytetarët e Kupsit që punojnë në Prizren sidomos dhe prandaj kanë janë mbledhur bashkë për kërkuar natyrisht, ne e dim shumë mirë që pandemia është prezente qoftë pjesë e Shqipërisë, por qoftë edhe pjesën e Kosovës. Shëndetje është e rëndësishme në fakt, por ne dim që pak në vendimin tonë të Ministrisë së Shëndetësisë, ne mbas dy vaksinave, vaksina e tretë është nuk është e detyrueshme, ose pak të duhet bërë mbas 6 muajsh. Kjo që ka pas shumë qytetarë atje në sot në pjesëmarrës në protest, kur i kanë pasur dy vaksina të bëra dhe ka qenë brenda fati 6 orë dhe përsërisht i kanë lejuar që të kalojnë në pjesën e Prizrenit apo Kosovës. A ka shumë qytetarë të Shqipërisë ose edhe të Kukësit të cilët qarkullojnë çdo ditë në relacionin Kukës, Kosovë ose Prizren? Janë me qindra në fakt qytetarë dhe mirë qytetarë kuksian që lëvizin për çdo ditë në Prizren, sepse vetë lidhjet miqësore që kanë me Prizrenin, edhe me, jo vetëm me Prizrenin, por edhe me disa komunat tjera, por edhe vetë punësime që, sepse shumë qytetarë kuksian të punësuar në Prizren, apo edhe në komunat tjera, dhe plus kësaj, kanë qytetarë kuksian kanë baktitën, dhe kanë bletët, kanë shumë punë që realisht janë lidhur mes Prizrenit, apo edhe pjesjat komunës Kosovë me qytetarë kuksian, dhe për çudi në fakt edhe vendimi që është marrë me 26 nëntor të vitit kaluar për kalim të në fakt edhe pa leje dhe pa përlehtësira në kalimin mes kufirit shqiptar dhe Kosovës për një pjesë territorin rreth 30 km, qoftë nga pjesë e Shqipërisë, qoftë nga pjesë e Kosovës, edhe ai vendim realisht dogana jone ka respektuar dhe ka zbatuar që në kryet herës, nga pjesa nga palë e Kosovës, akoma nuk është respektuar gjë e tillë. Por kjo që tani na paraqitet, fakti jo është për ta ndarë qytetarë kuksian me ato të Prizrenit, dhe për të shumë biznes, shumë punë që kanë mes dy respektive komunës Prizrenit dhe bashkisë Kuksit, për të ndarë qytetarë me njëri tjetrin, plus edhe lidhje miqësore që kanë, plus bizneset që kanë, plus edhe baktitë që kanë atje, kanë shumë bakti atje. Pra është një marrëdhënie shumë e hershme në fakt mes komunës Prizrenit dhe bashkisë Kuksit. Pra qytetarët, si e kanë bërë qytetarët të cilët pra kanë shumë punë, siç e thonë ju, në territorin e Kosovës dhe nuk kanë mundur të kalojnë. Tani prandaj janë ngritur në protestë qytetarët kuksian, sepse realisht nuk e kuptojmë pse ky vendim i papritur i prerë që duhet patjetër të bën të kenë 3 vaksinat bëra, kur realisht nga pjesa e Shqipërisë kemi 2 vaksinat bëra dhe vaksinat 3 bën pas 6 muajsh nga vaksinat 2. Dhe për këtë, shumë qytetari kanë pas 2 vaksinat bëra dhe PCR-ën, dhe nuk janë lejuar për çudit të kalojnë. Nëse eventualisht do të keni një vizitë zyrtare në Kosovë, do të mund të vini në territorin e Kosovës, nuk e dini se keni edhe jo dozën e tretë të vaksinës? Jo, edhe unë me këtë vendim që kam marrë Qeveria e Kosovës, edhe unë si kryetar bashkie, pres plotësoj 6000 orësh nga vaksina 2 që të bëj vaksinën e tretë, po zbëra vaksinën e tretë dhe unë s'mund të kaloj dot me këtë vendim që kanë nxjerrë Qeveria e Kosovës në territorin e Kosovës. Sekretari i bashkisë së Kuksit i keni dërguar ndonjë letër ose ndonjë kërkesë qoftë Ministrisë së Shëndetësisë, qoftë kryeministrit apo dikujt nga autoritetet në Kosovë, siç kanë bërë për shembull Maqedonia e Veriut apo edhe komunat shqiptare në Serbi? Ne kemi komunikim me Ministrinë tonë të Shëndetësisë dhe pjesë e qeverisë qendrore, pra qeveria lokale patjetër që të mbështesë qytetarët kuksian, e sidomos ata që janë të
të vaksinuar me dy vaksina dhe PCR-n, kështu që unë besoj që shumë shpejt, mbasi të konkludojmë me ministrin tonë të Shëndetësisë, patjetër që do të dërgojmë edhe në shkresë qeverisë Kosovës për të bërë të mundur që këto qytetarë që janë me dy vaksina të bëra dhe PCR-n të mos të ndalohen sepse realisht shkaktojnë dëmet më dha, sepse jo vedem që punojnë shumë qyvetarë në teritorin e Kosovës, por kanë dhe bizneze. Qoftë pjestarë qyvetarë Kosovës në Kuks, apo edhe Kuksian, qyvetarë Kuksian në Prizren, apo edhe në komunat tjera, kanë dhe bizneze tyre, kanë baktit andej, kanë bledet, kanë shumë aktivitete tjera që tashmë dhjet lidhja mes qyvetarë Kuksian dhe sidomos Prizren. Shu që unë besoj që me pa tjetër kërkesat tona do vazhdojnë, qytetarët kanë të drejtë që protestojnë, sepse është një mbyllje më njëhershme e papritur në fakt, sidomos për ato qytetarë që ka dy vaksina të bëra dhe PCR-n, sepse nuk po zbatohet dhe vendimi i qeverisë që u mor në 26 nëntor të vitit kaluar. Në fakt pjesa jonë e ka zbatuar, nuk ka pas një më absolute pengesa nga pala e policisë kufitare të Shqipërisë për të ndaluar, po ka pas një përshpejtim, një lehtësim të shpejt kalimit qytetarëve të Kosovës dhe Shqipërisë, gjë e cila nuk ka ndodhur, po kështu nga ana e palës Kosovës. Zoti Safet, unë falenderoj shumë për paraqitjen në emisionin frontal. Faleminderit ju, natën e mirë.